Kryeministri Edi Rama ka reaguar për herë të parë për daljen e Britanisë nga Bashkimi Evropian, gjatë iftarit të organizuar në ambientet e Kryeministrisë në nder të muajit të shenjtë të Ramazanit. Martesa asnjëherë e lumtur e Britanisë së Madhe me Bashkimin Evropian, e cila qysh në kryet herës pa të qenë një krushqi goxha e vështirë, për ne shqiptarët është fat i historisë të jemi sot bashkë me Bashkimin Evropian në rrugtimin e mundimshëm për të ndërtuar një drejtësi të drejtë. Sepse për ne, për Shqipërinë, në fund-fundit, kjo drejtë Bashkimit Evropian nuk është rruga e një shteti solid, si që ishte Britania e Madhe, kur ju bashkua Europës politike, po është rruga e një populli që vetëm përmes sa rrugë mund ndërtoj një shtet solid. Por, pavarësisht vendimit të Britanikëve, kreu i qeverisë theksoi se Shqipëria ka si rrugë të vetme antarësimin në Bashkimin Evropian, duke premtuar që reforma në drejtësi do të çohet deri në fund. Dhe unë hyj ndër ata që besoj fort se rruga në këtë rast është mishërimi i qëllimit tonë të madh për të pasur edhe ne më në fund një shtet të vërtetë të së drejtës, pavarësisht se cili do të jetë fati nesër i Bashkimit Evropian, çka nuk është as pak në dorën tonë. Se betejë për drejtësinë e paanshme dhe të paprekshme, betejë për gjykatësit e denjë, është e vetmja që në çdo kohë ja vlen të çohet deri në fund. Nga oborri i Kryeministrisë, Rama vlerësoi sakrificën e besimtarëve musliman në këtë muaj të madhërisëm. Në iftarin organizuar në kujdesin e kreut të qeverisë, mes besimtarve, ishin të ftuar drejtuesit më të lartë të komuniteteve fetare, krerë të shtetit dhe politikës, përfaqësues të trupit diplomatik dhe personalitetet e jetës social-kulturore.